Politikani serb Boban Bogdanović, duke folur për aktivizimin e tij si opozitar i regjimit serb dhe çfarë mund të pritet nga ky regjim, tha se Milan Radojčić, personi përgjegjës për sulmin terrorist në banjës të Zveçanit, mund të vritet nga Aleksandar Vučić, pasi ai është një dëshmitar i papërshtatshëm. Një mbretëri kriminale cilësoi Bogdanović aktivitetin e Radojčićit këto 10 vitet e fundit, duke theksuar se ai është dëshmitar kyç për pjesëmarrjen e presidentit serb në aktivitete kriminale, përfshi këtu dhe sulmi në Banjsk. Është fyerje inteligjencës për secilin qytetar në Serbi dhe në Republikën e Kosovës, kur Vučić thot se nuk ka qenë në djeni, se çfarë Radojčić pati planifikuar në veriun e Kosovës. Kemi edhe një situatë tjetër skandaloze, me që Milan Radojčić lirshëm shëtit në Beograd dhe në Novi Sad, pasi që është liruar 48 orë pas arrestimit me një obligim, që sërish fyen inteligjencë në secilit qytetar normal në Ballkanin Perëndimor. E kjo është ajo që nuk mund të shkojë në territorin e Republikës së Kosovës. Unë jam i sigurt që Radojčić mund t'i ndodhë ndonjë fatkeqësi komunikacioni apo ndonjë diçka tjetër që do t'ia lehtësonte drastikisht presidentit serbis për të hequr qafe njeriu në aktualisht më të rrezikshëm për regjimin e tij. Në këtë mënyrë ai do të vazhdonte aktivitetin e tij kriminal dhe politikën e tij të kaosit që e ka zhvilluar në 10 vitet e fundit në territorin e Republikës Kosovës, deklaroi Bogdanović. Sipas tij, Milan Radojčić është dëshmitar i rrezikshëm dhe si i tillë ai mund të jetë kërcënim serioz për regjimin e Vučićit dhe personalisht për të. Ajo që dua të them është se unë i kam propozuar komunitetit evropian dhe atij ndërkombëtar që të themelohet një gjykatë speciale, e cila do të arrestonte Milan Radojčićin dhe do ta dërgonte atë para drejtësisë ndërkombëtare për ta gjykuar në formë të drejtë, në mënyrë që të fitonin pikturën e plot të asaj që ka ndodhur në veri të Kosovës. Shpresoj që kjo do të ndodhë. Jam i sigurt se Serbia nuk do ta ekstradojë Radojčićin në Kosovë, pa marr parasysh se këtë ja kërkon komuniteti ndërkombëtar, deklaroi Bogdanović.